Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Paça dhe të mirat e Allahu Gjellëshanuhu qofshin bitë gjithë ju që jeni duke në ndjekur. Falemdorim Allahu Gjellëshanuhu për të gjitha të mirat që na i ka dhanë, ndërsa salavatet dhe selamet tona qofshin për pejgamberin alayhi salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që e kanë ndjekur, janë duke ndjekur dhe vazhdojnë ta ndjekin edhe më të tjem rrugën e pejgamberit alayhi salam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar shikues, jemi në prag të iftarit. Elusim Allahun xhallashanu që Allahu të na e pranoj agjërimin e kësaj dite. Ne e dim shumë mirë se transmetuesi i shpalljes nga Allahu xhallashanu tek pejgamberi alayhi salam ishte Xhebraili. Dhe kjo ja mundsoj që Xhebraili të jetë me laqja më e madhe e Allahut xhallashan. Këtë shpallje Xhebraili ja solli pejgamberit tonë të dashur Muhammedit alayhi salam. Dhe mu kjo e bëri që pejgamberi alayhi salam të jetë më i madhi të gjithë pejgamberëve dhe i fundit i gjithë pejgamberëve dhe më i dalluari tek Allahu xhallashan. Ky Kur'an zbriti në muajin e bekuar të Ramazanit dhe këtë muaj e bëri mbretin e të gjithë muajve të tjerë. Gjithashtu ky Kur'an i zbriti umetit pejgamberit alayhi salam dhe këtë umet e dalloi nga të gjithë umetet e tjera. Dhe e fundit, ky Kur'an zbriti në natën e Kadrit dhe këtë natë e veçoi nga të gjithë natët e tjera. Dhe këtë natë e ngriti dhe e bëri më të veçantën për shumë arsye nga të gjithë natët e tjera brenda gjithë vitit. Andaj, sonte në këtë program, tema jonë do të jetë pikërisht vlera e natës së Kadrit. Ndërsa, i ftuari i jonë, i cili do të na fletë në lidhje për vlerën e kësaj nate, është hoxha jonë shumë i nderuar, profesor doktor Metin Efendi Izeti, ligjërues në fakultetin e Tetovës, në Universitetin Shtetëror të Tetovës, gjithashtu edhe ligjërues në xhamin e qytetit tonë të Saatit. Hoxhë nderuar, mirë se erdhët në programin tonë. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që ju përgjigjet ftesës tonë që të kalojmë disa minuta së bashku në këtë pritje të iftarit duke folë për atë çka është më e mira dhe çka është më e hajrit. Thamë se tema jonë do tjetë vlera e natës së Kadrit. Çfarë është nata e Kadrit? Njëherë, unë pasi që për herë të parë, edhe pse nata e Kadrit, programi natës së Kadrit bie në fund të Ramazanit, të gjithë qytetarëve dhe shikuesve ju uroj në muajin e Ramazanit dhe ju dëshiroj që Allahu xhaleshanuhu t'i ketë pranuar lutjet tona, për shkak se Ramazani me të gjitha elementet që i ka është një hapësirë ku shpirti i përmaluar për krijuesin e ndjenat, pohizën për këdhelse të krijuesit, të fuqisë krijuese. Në Ramazan besimtarët këtë më stepër me e ndjenë, emocionohen me këtë element. Nata e Kadrit, kjo temat vlera e natës e Kadrit, nata e Kadrit, jam bënë një rutinë e madhe të gjithë folin. Ska fjalë që tash edhe këto mjetet e ndryshme në rjetet sociale, elektronike, kanë informata. Në po unë pak do të ndalem në atë dimenzionin pak më shpirtëror të natës e Kadrit. Allahu xhaleshanuhu një sure të tërë ja ka kushtuar natës së Kadrit. Dhe nëse Allahu xhaleshanuhu një sure ja kushton një çështje, automatikisht neve na tregon se kjo çështje është e rëndësishme. Njeriu bashkohor nuk di të mendojë në një mënyrë ku duhet të bëjë një elitarizëm pozitiv. Pra njeriu bashkohor mendon se çka ka lidhje di ose sot. Që ka lidhje natë e Kadrit pi natës tjetër që ka nga. Kështu din të mendoje. Mirë po, në realitet, në platformën metafizike, disa gjëra, disa qështje, disa elemente dalohen nga të tjerat. Për atë edhe Allahu Gjeleshanuhu neve në surën, Kadr thot inna enzelnahu fi lejletil Kadr. Unë ne atë e zbritëm natën e Kadrit. Thot që e zbritëm ne, do me thanë që nata e Kadrit është një natë, një platformë në të cilën Allahu xhaleshanuhu me cilësit e ti zbret në dimenzionin njerëzor. Që do të thot, hyjnoreja bashkohet me njerëzoren në natën e Kadrit.
Kurani është një pjesë e dijes pafundme të Allahu xhaleshanhu. Ju pak më parë thatë shumë bukur Xhebraili përmes Xhebrailit alayhis salam te pejgamberi sallallahu taala alaihi wasallam fjala hynore e merr dimensionin njerëzor. Dhe automatikisht Allahu xhaleshanhu e vendos komunikimin me njeriu. Një prej problemeve kryesore të filozofisë së kohës së re, Descartes-it të njohshmeve ka qenë vendosja e kontaktit, relacionit midis fizikës dhe metafizikës. Këtu mas tepërmi kam pas vështirësi, si vendoset kjo. Në atë e kadrit është vendosje e lidhjes ndërmjet Zotit, fuqisë krijuese dhe krijesë. Prandaj Allahu xhaleshanu thot unë zbritëm ne Kur'anin, së bashku me cilësitë e veta, me emrat e veta, ja, pa hyrë ato diversitetet e mezhebeve, si do t'i emrojmë çështjet, por pa marrë parasysh, do më thënë Allahu xhaleshanu me hidajetin e vetë, me hadi, Allahu xhaleshanu hu me krijimin e vetë, të përsosur bari, Allahu xhaleshanu me faljen e ti, gafur, Allahu xhaleshanu hu me mëshirën e ti, Rahman Rahim, me të gjitha këto e zbriti Kur'anin. Dhe Kur'anin, pa tjeder, nëse kemi dëshirë që vërtet të vendosim këtë relacion me Allahun Gjeleshanuhu, atër duhet të kemi parasysh këta qështje. Se aty ku ka të bëjmë me Zatin, me personin e Zatit, Allahun Gjeleshanuhu thot ene, une e bëra. Ama aty ku ka të bëjmë me qështjet për mes të cilave, njeri ju do të ketë mundësi të vendos kontaktin me Allahun Gjeleshanu, thot inna. Edhe të Kurani thot ashtu për mbroqen, inna nahnu në zëllë në dhikra. Dhe me thënë, unë e zbrita këtë, ve inna lehu le hafidhun, dhe unë do të mbroj atë. Ska fjalë që mbrojtja e Kuranit nuk bëhet në mënyrë kështu të them të thjesht nga nga e Zotit, të marë të mbroj, se në prekni këtë. Aje bënë në përmjet të cilësive të ti, në përmjet të njerëzve, të njarjeve, në përgjësi të cilët janë në botë. Elementi dytë të sureja është edhe vëma e drake ma e lejletul katër. A din ti, a ke mendu ndo njëherë, se qka do të thotë natë e kadrit? Teleshikuesit vetëm të apërkujtojmë, po hoxalaret në masë të madhe din termin e dirajetit. Ne kemi edhe një rrymë të tefsirit, që quhet tefsiru diraja. Që do të thotë tefsiri racionale, po tefsir i cili është i bazuar në përmasën e përpunimit të atyre çekrekëve të mendjes, kështu, të akull. Dhe Allahu xhaleshanu thotë që mendoni pak për natën e kadrit edhe racionalisht uluni dhe mendoni. Ka edhe një hadith të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam ku thot që kush e kalon natën e kadrit me iman dhe vetë logari, ose logari bërje, imanën ve ihtisaben, a i gjithsesi se do të hyjë në xhennet, e ka përfitu xhennetin. Do thot që natën e kadrit është një natë e rëndësishme ku ne duhet të ulemi dhe të bëjmë një logari. Kësaj në letërsin tonë klasike që tash e kemi haru, i kemi thanë, nefsi muhasebe, muhasebe e nefsit, logari e unit, logari e egos se njeri ju. Tu t'i hapi klapat, edini pse thash e kemi haru, përshkak se gjuha fetare i zgjon ndjenjat fetare. Përshemu sot nëse delni në për tetovë dhe t'i pyet një hesnafët, zejtarët, trektarët, si kisha, a kisha sot puna, punove, 99% e tyre dhe thonë që vala krize madhe, se s'kemi pas si që punë, pak shumë pa. Ama nëse para 50 vjetëve ke dalë, kur s'ka pas vërtet punë, e ke pyjtë, ka thonë që, elhamdullah, bere qatë versën. Dhe me thonë, kjo gjuhë fetare e kryon edhe ndjenjen fetare. Pra ndaj feja është e rëndësishme. Tu kam dëshirë të përmendi një qështje të rëndësishme. Thotë, a mendoni, a mendon ti, dhe më thënë, pejgamberi alisalam, po i drejtohet edhe vetës së parë që e lezon Kurani. Dhe më thënë, Allahu xhaleshan kur e marë, unë e inna e nëzëllna, unë të lezoj, edhe mu më thotë, vëma drake ma lejle të lkatë. Edhin ti, dhe më thënë, qëka do të thotë kjo, nata e kadri? A mendon rrëth kësaj, a thelohësh rrëth kësaj? Ka edhe një ajet tjetër në surën Ali Imran, Allahu xhaleshan u thotë, dhalike në të luhu
Në këtë mënyrë, Allahu Gjeleshanu juve u alexan ajetet e Kur'anit dhe përkujtimin e urt, dhikrul hakim. Allahu Gjeleshanu tu kishte mundësi të përdore edhe fjalë tjera, po e ka përdore urtësin dhe përkujtimin si dy elementet të rëndësishme. Që ne duhet t'i kemi, kjo është një institucion në vete, qka e përbën këtë dhikrul hakimin i cili ka artë në përmjet të Kur'anit, që botës ju është shpallë, qieli është hapë në përmjet të Kur'anit adhimushan. Ka katër elemente që duhet t'i kemi parasysh si pas mendimit ti. Elementi i parë është dija. Dhe më thënë, natën e kadrit ne duhet të mendojmë sa dijmë. Ku jemi referencë ne në botë? Kush referohet në mendimet tonë? Më thënë, a vetëm në për qajtore, ose vetëm në për përgojimet e rjetëve sociale, ose vetëm në muhabete që dikush tjetër i hapën dhe ne u bashkangjitemi, ose ne hapim shtigje rreth të cilave duhet të mendohet. Kjo edhe nga aspekti fetar, kështu është. Për shembull, ne si musliman, si dietar, si hoxhallar, u mendoj që shumë pak diskutojmë për problemet bashkohore të fesë. Për shembull, ne nuk kemi përgjigje të saktë në lidhje me bioetikën, me inxhinieringun gjenetik. Ne nuk kemi përgjigje për shumë probleme të reja të cilët na paraqiten në mendimin bashkohor. E mos të foli për çështjet të cilat kanë të bëjnë me shkencën, teknologjinë e gjërat tjera. Do të thonë duhet të ulemi dhe të mendojmë se ky përkujtim i urt në brendi e ka dijen. Edhe shfaqja e Zotit ndaj gjithësisë lëndore është përmes dijes. Se Allah Gjeleshanu ajetin e parë nuk është kjo rastësishme, thotë ikra bismik. Për shkak nuk thotë besoni. E fillon me leximin, për shkak se në këtë mënyrë krijuesi, fuqia krijuese i shfaqe të gjithësisë. Elementi i dytë është që nuk guxojmë këtë dhikrin e urt, këtë përkujtim të urt, nuk guxojmë ta ndajmë prej jetës tonë të përditshme. Çka do të them? Për shembull, ne kemi një handicap të madh si musliman, për fat të keq. Folim për tregimin kësan e Hazreti Jusufit prej Kuranit adhimusha. Në surën Jusuf, Allahu Gjeleshanu thot, në detaje është kështu ka ndodhë. Dhe këtë e sola si shembul, si ibret, la ibretun, lulil elba, për ata të cilët janë i thtarë të zemrës. Lup, është mate e për zemrës se sa kokë. Përkthehet si mendash në përkthimet e Kuranit, nuk pajtohen. Përshkak se lup, ka më tepër elementet të zemrës, të shpirtit, se sa të mendjes. Nejse, do të thot që ne, pre nesh kërkohat që tregimin e Jusufit, a.s. të bartim me mesajet të cilët e ka dhe të kryojmë një jetë të gjallë si mbas tregimit të Jusufit, a.s. E jo tregimi Jusufit, a.s. të na fuse në gjumë neve. Ne, për shembull, të ne ndodhen e kundër ta. Qka do të thot jo? Ne prapa vijën e tregimit të marëm dhe të ndërtojmë konceptin tonë individual dhe shoqëror për mesaj. E treta, si bëhet kjo? Kjo bëhet jo vetëm me dije. Kjo bëhet edhe me përjetimin ndjesor, emocional, të asaj dije që e ke. Tash për shembull, tjetër folën një njeri i cili e përjeton namazin, dhe tjetër folën një njeri që i din këto rregullat e namazit. Ose për shembull, haxhin. Prej në televizor ka shumë njerëz që e kanë pa, ama askush prej atyne nuk mund të përshkruaj ndjenjen e takimit të parë me Bejtullahin. Ajo është një ndjenjë mahnitse, fascinante, kur takosh, kur shkelesh në ato pjesë ku ka shkel pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ku kanë shkel ashabët, ku ka shkel Hazreti Ebu Bekri, Hazreti Omeri, Hazreti Osmani, Hazreti Alia. Dhe më thënë, vetëm kjo ndjenjë në gjallë diçka të re. Dhe më thënë, kërkohet që të ketë edhe një përvoj shpirtërore të përjetimit të kësaj dije. Dhe elementi 4 është elementi i ndërtimit të kulturës. Që që anë ndjenja është momentale, frymëzimi është momental. Ama kjo nëse bartet në institucione, atëherë kryon kulturë
dhe mund të gjenerojnë një qytetërim, një mendim për qytetërim ndryshe. Tash për shembull, nëse unë do ta diskutonim bashk ose më në përgjithësi ta hapim si debat publik, sa kulturë fetare kemi ne në shoqëri. Për shembull, unë t'ju a them të drejtën, me respekt të plot ndaj kret atyre miqve që i kemi, ama unë e mbyllin iftar televizorin kur i lëshojnë ato ilahijet me synthesizer. Ilahia është e këngë fetare e cila duhet të ketë dy elemente të rëndësishme edhe e cila në esencë kërkon që tjetë ushtimi i shpirtit. Muzika në përgjithësi është ushtimi i shpirtit, tash e ka hub kontekstin, ama prej në antik është ushtimi i shpirtit, ashtu definohet. Ama posa që ishtë kënga fetare, është ushtim për shpirtin, ndërsa unë kur e ndëgjoj, unë ju them, të lam dikon tjetër, unë kur e ndëgjoj, as prej tekstit, nuk emocionohem shpirtnisht, e mos diskutojmë prej muzikës se fare nuk emociona. Pra dhe këto janë elementet të cilët duhet të kemi parasysh brenda kësaj edrake. Lejletul ma edrake ma lejletul kadri khairum min elfi shahër. Është më me rëndësi se 1000 muaj. Fjala 1000 e ka një permanencë, vazhdimësi. Elfi me lajke thot edhe murdifin, edhe në ditën e bedrit. Do me thënë, një pas një që kanë ardhë, është një numër simbolik i cili përdoret në Kur'an dhe i cili neve në tregon se nata e kadit është një natë shumë e rëndësishme. Pse është e rëndësishme? Të nëzëllu lë melaiket vë rruhu fiha bi idhni rabbi min kulli emrin selam. Hi hatta matla il fajr. Dhe në këtë mënyrë, atë natë, zbresin melaiket, zbret Gjebraili a.s. ose zbret shpirtëria vë rruhu. Ne e komentojmë se bëdhë fjalë në basë hadiseve të pejgamberit a.s. për Gjebrailin a.s. me ruhë. Mirë po Allahu Gjeleshanu i ka thënë vë ruhë. Më thënë, është një hapsirë kër njeri ju vertikalisht mund të afrohet të Allahu Gjeleshanu dhe kjo vazhdonë deri në namazin e sabahut. Pra, në këtë kontekst, me sigurime dhe ka fundi i kohës, në këtë kontekst edhe vlera e natës së kadrit me ndoj që duhet të bartet me elementin e dijes, me elementin e përjetimit, me elementin e bartjes prapavijes ideore të natës së kadrit dhe me elementin e kulturës. Ne, ndoshta nuk është asë vajib, asë fars, asë sunnet, bëjmë halëf natën e kadrit. Ama fëmijët tonë, atëherë kur dohan halëf për natën e kadrit, ose kur do hanë një pilaf të veçantë, shumë përëndorinë Osmane ka pas pilafet të veçante që jenë bo natën e kadrit, ose natën e bajramit, atëherë kjo në psikologjinë e njeriut len një kulturë fetare. Dhe fejen nuk guzojmë në asë një mënyrë që ta mbyllin rrëth 4 mureve të gjamis dhe rrëth 4 mureve të ibadetit. Ajo është sistemi jetës, ne e themi këtë. Nëse o sistemi jetës, atëherë une duhet e ne të martohëm, e ne të vdes, e ne të frimoj me të gjitha elementet e fesë. Hoxhë, nuk desha të ndërpresë, dhe me thëmë pas të shpjegimi kështë të bukur që e bëdë, mirë po për fund, pra që minutës e në kanë gjelë, përmendet 4 elemente shumë të rëndësishme, që nëse njeriu do të arrinë, që me këto elemente të mundohet të ndryshoj vetën e ti në natën e kadrit, realisht do të arrish problemin e 1000 si përmendet në Kur'an, edhe të arrinë ndryshimin e jetën e ti. Po që mund themi për njerëzit që natën e kadrit e konsiderim vetëm thjeshti qështi i badeti dhe adhurimi, pa i mendorë, dhe me thëmë këto detaj që i përmendet. Këta përfitojnë diçka jo. Shqidjoni, une jam pak kunder kësaj këti elementit të bodyguardizmit hynardë, nësë ka fjalë që Allahu Gjeleshanu hu se cilit simbas dëshirës që e ka, sinceritetet që e ka, ja pagun mundin e ti, gjithsesi. Njerëzit të cilët bëjnë ibadet në këtë natë, njerëzit të cilët falin namaz në këtë natë, këndojnë Kur'an në këtë natë, bëjnë zikëre, përkujtojnë Allahu Gjeleshanuhu në këtë natë, për të gjitha këto Allahu Gjeleshanuhu, gjithsesi se i ka shpërblimet e veta. Mira ma, ajo që është e rëndësishme që islami jonë të jetë një islam me të gjitha elementet, jo vetëm me elementin e ibadetet, përshkak se marginalizohemi, si që jemi të marginalizuar në botë, me të gjitha elementet nëse islami bëhet islami vërtet, atër gjithsesi se kjo shpërblet ndryshe nga Allahu Gjeleshanu, pa shpërblim e shohem edhe në këtë botë, se ne shpërblimin e presëm në ahiret,
ama gjithsesi se kemi dëshirë të jemi të rahatshëm edhe brenda kësaj bote. Për të qenë të rahatshëm, atëherë edhe këto elemente duhet të kemi parasysh që i përmendëm. Por do kisha dashur edhe shumë më shumë të zgjasë këtë program, të flisim edhe më gjerë në lidhje me vlerën e natës së kadrit. Mirpo koha është kjo që e kemi. Faleminderit që ishit bashkë me ne dhe lutem Allahun xhallahu që të ju shpërblej për kohën që ndajte që të ishit bashkë me ne. Amin, edhe Zoti ju shpërbleft edhe juve dhe krejt besimtarët. Amin, faleminderit tash. Shikues të nderuar, këtu është fundi i këtij programi. Lutem Allahun xhallahu që Allah të na mëson që me natën e kadrit, për jetimet e natës e kadrit, adhurimi që do t'i bëjmë në këtë natë, të arim ndryshime rënjësore në jetën tonë, nga e keqja, nga karakteri që nuk e kërkon dhe nuk është i durit në jetën tonë, nga jo që ka Allahu Gjellëshanu kërkon të mos jemi të bëhemi dhe të ndryshojmë në atëse, që ka kërkon Allahu Gjellëshanu prej neve të jemi, dhe atë që ka në kamësuar vetë pejgamberi alaihi salatu wassalam. Ju lënë në mbrojtje të Allahu Gjellëshanuhu, takojmë nësër mbrama me lejtë Allahu Gjellëshanuhu, për sante, Esselamu Aleikum, wa Rahmetullahi, wa Berekatuhu.